Da ju, unë duan fakt dhe mendimin e regjis disa foto, të jetë interesante, por pyetja është e njëjtë, nuk e di si ndihesh në këtë Prag derbi, e ke shijuar nga afër, e ke shijuar në fushë, ndërkohë nuk e di, a mund të ndjekësh këto foto që janë aktualisht në ekran? Tani e tha shumë bukur, domthonë emocionet e derbit janë si lojtarët në fushë, ashtu edhe trajnerët në bankin. Një trajner i vjetër i Tiranës e ka përkuvizuar aq bukur, sa thonte që natyrisht pritet luftë në fushë, po sikur të vesh edhe dy fanellat e Partizanit dhe Tiranës do të zihen me njëra tjetrën. Një krahasim figurativ mjaft domethënës, sepse është një ndeshje që kush e përgatit më mirë, kush ka qetësinë e duhur, del fitues, por rrit moralin e skuadrës dhe unë e kam më shumë për Partizanin, do të thonë ishte ai Partizan që triumfonte kundrejt Tiranës disa vite, fitoi edhe titullin kampion. Pikërisht edhe Tirana vjet mundi Partizanin dhe u shpall kampion. Prandaj është një ndeshje mjaft të rëndësishme edhe për vetë pozitat, sepse tani e preku shumë bukur. Do thonë nuk kishin në të njëjtat pozita vjet. Partizani, do thonë vinte nga poshtë dhe arriti, do thonë me shumë mundë, me shumë sakrificë që tu përfaqësonte në Evropë, kurse Tirana kishte luksin se ishte në krye tabelës dhe do ta mbante. Mu më vjen keq se Partizani ka të gjithë arsenalin e mundshëm, por është ajo që tani e specifikoj mjaft bukur, se është dhe pjesa ku ne, domethënë, jemi natyrisht përqiz në pjesën defensive. Partizani ka qenë një ekip, domethënë, me mbrojtje të hekur, ka pas një ekuilibër ku mbrojtja dhe mesfusha kanë qenë mjaft harmonike dhe nuk kanë pas krijuar mjaft hapësira. Partizani sa herë vertikalizohet, domethënë, aq herë rrezikohet. Prandaj e mendoj një ndeshje mjaft luftuar dhe shpresojmë si dashamirës Partizanit që në qoftë se shpresojmë ne që të dali kampion, atëherë duhet ta mundi Tiranën në derbi, sepse po të shofër dhe statistikat, kur ka dal Partizani kampion, apo Tirana kampion, nuk kanë dominuar derbin. Ajo ndeshja parë shkoj si shkoj, ishin raste që gabuan lojtarët e Partizanit në prapavi, por nuk ishte një dominim i Tiranës. Natyrisht, tani duhet mësojnë edhe nga gabimet, them që shanset janë 50-50, shpresoj të dhënë që fitues tjetë Partizani, sepse po, është mundësia e dytë që i jepet për të krijuar atë distancën, se edhe në fazën e parë ishte, mos gaboj, 4 pikë e distancuar, po të fiton të shkon të 7, edhe tani është një pikë, dhe shkon në 4 pikë diferencë. Kjo do tjetë një ndeshje decizive edhe për ecurinë e kampionatit. Okej. Okay.